Më 8 Mars, startoj në ekranin e Vision Plus, spektakli talenteve të reja Gjeniu i Vogël, nga finalja e të cilit në ndajnë vetëm pak dit. Ky produksion i cili mban vullën e Pandi Laços, Bledi Laços dhe Adi Hilës, po mbyll me sukses edicionin e 8 të Gjeniut. Pas 5 vitesh, ky spektakël u kthye në ekranin e Vision Plus për të përzgjedhur zërin që do të rrëmbejë trofeun e Gjeniut të Vogël. Fëmijë nga e gjithë Shqipëria, të moshës 7 deri në 15 vjeç, u përzgjodhën në audicion nga një juri profesioniste me emra të njohur të muzikës, si Adrian Hila, Vikena Kamenica, Olta Boka dhe Bojken Lako. ...36 fëmijë nisën garën, ku javë pas jave mundën të arrijnë në finale vetëm 12 talente të vegjël. Nën moderimin e Jonida Vokshit, ky spektakl i suksesshëm televiziv, që tashmë duket se i ka kaluar edhe kufijtë e Shqipërisë, solli në vëmendje të publikut talentet e vegjël, interpretimet dhe arritjet e një brezi në zhvillim, duke përçuar përmes tyre një pjesë të mirë të krijimtarisë më të suksesshme muzikore, botërore dhe shqiptare. Merry Christmas you all! Programi është konceptuar mbi bazën e konkurimit të drejt për drejt, ku puntat pas puntate të gjithë fëmijët kanë sfiduar njëri tjetrin për të gjykuar më pas nga juria profesioniste. Emocionet, gëzimi i fitores, të qeshura dhe batuta, por diku edhe ca pika lot, kanë shoqëruar për ne të tëra këta fëmijë, premis për artistë të rinj të këngës në të ardhmen. Talente, njëri më i mirë se tjetri, do të përjetojnë tashmë emocionet e finales së madhe, ku do të dorëzohet edhe çmimi i madh për fituesin e 17 javëve.